Në kulmin e temperaturave të larta, 10 pacientë të moshuar kryesisht nga periferia e Tiranës zënë radh që në orët e para të mëngjesit për të kryer një vizitë kardiologu pranë poliklinikës së specialiteteve numër 3. Pacientët thonë se kjo situatë vazhdon të jetë e njëjtë prej disa ditësh, për arsye se shërbimi ofrohet vetëm nga një mjek kardiolog që e ka të pamundur të përballojë gjithë fluksin e vizitave. Gjithashtu pacientët ankohen për mungesën e mjekut kardiolog pranë qendrës shëndetësore në Paskuqan, ku në fakt ekziston edhe kabineti i kardiologjisë. Vim nga Paskuqani për të bërë vizitën e zemrës. Ne na kanë dërguar këtu, kaq dim. Këtu po presim, po, dhe shikoni sa rrat ka. Kur na bjerë të fikët këtu. Me zemër, të japë nga dridhe trupi, nuk e dim se sa do... Se ne kemi pas, qëmë pas këshon, sot kemi artu për erë të pa. Nga babrojë. Po për erë dhe për vizitë, po më bëdhe analiza dhe të mërë përgjigjen. Po s'po i bëjdo të ka rratë. Ne po presim të anistimi që sa të bëjmë. Qendra shëndetësore nr. 3 ofron shërbim të specializuar për 230.000 qytetarë, ku bëjnë pjesë edhe banorët e disa zonave periferike, si Vora, Farka, Sauku, Shëngjergji dhe Bregu i Lumit. Një vit më parë, Poliklinika e Specialiteteve nr. 3 njohë ndryshe edhe si ambulanca qëndrore, u pajis me kabinet të ri kardiologjik, ku ofrohet ekzaminimi ekos kardiake, provat ushtrimore, ritmi kardiak. Ndërkohë që në shërbimin parsor në kryqytet, kabinetet e kardiologjisë janë vendosur edhe pranë qendrës shëndetësore nr. 1 dhe qendrës shëndetësore nr. 2.